Nëse vendi me 7 qershor shkoj në zgjedhje për temën e presidentit, nëse konstituohet kuvendi i kësaj legislature, po nuk doli në pikë në rënd të parë tema e presidentit, a shqini që vendi përsëri do të shkojë në zgjedhje? A do të qeni manovrim në një klim të skenareve reprizë? Jo domosdoshmërisht, sepse nëse nuk ka marrëveshje... Një indikator duhet jetë që ta vrenin vullnetin ndryshe politik, apo jo? Nëse nuk ka marrëveshje politike me LDK-n dhe kushti për marrëveshje politike me LDK-n është LDK-ja ta demonstrojë që i ka 18 deputet në vit, që nuk i ka, pra po insistoj këtë, nuk i ka, edhe nëse nuk ndodh kjo marrëveshje, që unë menoj që s'ka më ndodh, me ditën kur konstituohet kuvendi do të zgjidhet qeveria. Do zgjidhet qeveria dhe do kemi një kuvend funksional për aq kohë sa lejojnë afatet kushtetuese. Qeveria inshallah pas zgjedhjeve të 28 dhjetorit më një herë. Apo është një detaj shumë të rëndësishëm që është duket mungu në analistë. Unë pyetje po bëj, sipas zhvillimeve publike. Është detaj shumë i rëndësishëm është ky. Nëse zgjidhet qeveria me 62, si rezultati i faktit që s'kemi marrësi me PDK-n, marrëveshje politike nuk ka, ata kanë bërë qartë, që nuk ka marrëveshje politike me këta, ka thotë qartë, ka thonë Mergim Shtaku, as e vetmi hapësirë ku ata mund të flasin, është presidenti. Samiru Shtaku ka thënë, po bëhet koalicion me ta, dorëhiqen nga PDK, një kështim i hapur dhe publik. Është punë, me PDK në punë e kryma, s'bën, është gjë që nuk bën, është e dashur për të dy palë. Me LDK nëse bëhet mirë, po unë nuk shoh mundësi që bëhet, do bëhet qeveria me 62. Do kemi një kuvend funksional i cili do kalojë disa ligje që janë shumë të rëndësishme për Kosovën, mund të bëjë edhe ribalansin e buxhetit që është shumë i rëndësishëm për Kosovës, edhe partitë kanë një afat për me zgjedh presidentin. 2 muaj po. Jo vetëm 2 muaj, e kemi edhe problemin se me 5 tetor s'ka dhënë 6 mujori i mundësisë kushtetuese për të ushtruar detyrën e presidentit Kosovës. Do të kemi edhe një tjetër president me ushtrues detyre. Përsëri zonë Haxhi, edhe një tjetër mandat me ushtrues detyre për 6 muaj tjetër. Kushtetuta është e qartë që thotë. E qartë është po detyra e presidentit Kosovës mund të ushtrohet nga dikush tjetër. Betejat kushtetuese janë pafund me Rexhaj. Më le ta përmendoj fjalin. Kushtetuta është e qartë. Detyra e presidentit nga një ushtrues mund të ushtrohet më shumë se 6 muaj. Është e qartë kushtetuta. Që nuk kupton që me 5 tetor, nëse ne nuk kemi president zgjedhur, ne futemi në territor të pashkelur kushtetues. Domethënë, atëherë parashtrohet pyetja legjitime, kush është ushtrues detyre i presidentit. Do kemi palë që do e kontestojnë. Kryetari i kuvendit. Jo, kryetari i kuvendit, gjykatë, kushtetuta thotë mund të ushtrohet më shumë se 6 muaj. Kemi kuvend të ri. Prandaj po them, do të përdorin driblime të tilla politike për të quar rastin gjykatë kushtetuese mbase për të përshtatur një datë të re të zgjedhjeve të parakohshme, sipas kritikëve të Kurtit në kohën kur vjen Margata ata zonë dhjetor. Nëse nuk zgjidhet presidenti. Nëse nuk zgjidhet presidenti dhe nëse ne do shkojmë, jo vetëm që do shkojmë në zgjedhje të reja, ato nuk e përjashtoj, dhe është rruga vetëm logjike kushtetuese, por do futemi në territor të pashkelur kushtetues. Do dalim në hapësirën që kushtetuta nuk e ka para pa. Kjo do më thonë është një situatë, është e pa precedent, është situatë e pa precedent, që nuk ndodhë kjo në Republika normale parlamentare. S'ka ndodhë në herë. Edhe tash ti mas mu ditë kush është titullar i shtetit. Se nëse titullar i shtetit kontestohet nga një pjesë e spektrit politik, ti ke problem në funksionalitetin legjitim të shtetit. Edhe unë parashon një krizë më të thellë. Që është? Krizë më të thellë, se sa, nëse ti nuk ke titullar legjitim shtetit, se presidenti është titullar i shtetit, domethënë është njeri i cili e ka atë vulën e sovranitetit popullit në formë formale. Dhe na jemi në krizë shumë madhe.